në mesin e jo besimtarve, ju me qenë shërbëtor fjales la ilaha illallah. Këtu ka një istifa, i thënë arabisht, një zgjedhje, ka një do me thonë ikhtiar, po çdo kujt nuk ja bën Allahu nasib. E prandaj ardhe ju i këtu, që keni ardhë edhe mas riskut, mas dinarit, për halal me fitu, për njëtër kohë keni rujtë edhe identitetin tuaj fetar, ju kam e shpërblit Zoti i madh, 2 fish, 2 het. Herën e parë që jeni mundu me punu me mbajt familje me halal, herën e dytë, për zdyti herë që keni rujtë identitetin tuaj fetar, dhe s'keni pranu mund ndryshu fare. Për kundër do thot varfëris, për kundër do me thonë sfidave të ndryshme, për kundër problemeve që keni pas, me agjerim, do me thonë, me namaz, sa keni mujt, po e me qabe, me haqillëk, këtë sune bën çdo kush. Pi e thom këtë fjalë, jo si diplomat, po pi e thom si një vllai juaj, si një fëmijë juaj, apo si një edukator, si një profesor, këto çdo kush sune bën. Se shumë keni, kanë shku në perëndim, jenë tjetërsua, jenë zhvesh, e kanë hek identitetin e tyre fetar, dhe jenë bon, të me thonë, jenë tjetërsuar. A ju çka keni rujt, identitetin tuaj fetar, kulturor, edhe kombëtar, edhe familjar, edhe fetar, ju s'kam ju hub Allahu xhaleshanu, se jeni bo shenja në histori. Keni vendu megje, ai thoni ju megje. Në përhara, e thash nipat e juj, fëmijët e juj, po kanë hec mas këtyre megjeve, mas këtyre shenjave, që prindërit tanë do thot kanë qenë këtu dhe s'kanë pranu as pak do thot me bo kompromis kërë çështja e fesë, kërë çështja e moralit. E Allahu ju nderoft, Allahu ju shpërbleft. Qështu vazhdoni, lutuni Allahu ditën ato Zot, merr na shpirtin me iman, merr na shpirtin me shahadet. E prandaj kur je këtë rrugë Zotit, vallahi si me dek këtu, si me dek Mekë, si me vdek Kosovë, Allahu xhaleshanu njëjtë se do ta kesh xhenetin inshallah. Hazreti Ebu Eyyub el-Ansariu, shoku i Hazreti Muhamedit alayhis salam i Medinës, ka vdek në Stamboll, ka vdek. Te kryqalit atje, se s'ban më shprej kështu, po te Bizantët. Kala pa u shliru Konstantinopoli Stambolli. Ka shku atje me që fjallën e Zotit. Edhe atje ka vorin, po para se më shlirua pi Sultan Muhammed Fatihit, po Istanbulli. E prandaj sahabët e pejgamberit janë shkep Azerbejxhan, jo shkep anina ka Evropa, e në Azi, po e kanë dërgu mesazhin islam. E tash edhe ju jeni do të thot, po trashëgues, pasardhës të shokëve të Muhamedit alayhis salam, për me qu fjalën e Zotit që to këtë Norvegjin, këtu këto vende skandinavike. Njo më bo musliman, më bo sebeb, vallahi keni me fitu xhenetin krejt, që i keni shpëtu pi zjarrit xhenemit. Njo me shpëtu, dikush më bo pi sjelljeve të mira që i keni, pe veprave të mira që i keni, prej moralit, prej bujaris, po që i kemi në fenë tonë, më bo shkaktar që të sjellje të mira. Me pranu fenë islame dikush prej këtyre, po ju keni fitu xhenetin, dhe me thonë me vula kuranore. Sukses e shëndet, inshallah, gjithmonë. Ju faleminderit edhe më ndera.